Jani Alia, Katan Bahoja dhe Florenc Tresa janë tre personat që këtë mërkur kanë marrë në dorëzim formularin e OFL-s për të deklaruar pasurinë e tyre. Tre eksponentët e krimit kanë 48 ora fat për dorëzuar formularin, ku duhet tregojnë pasurinë dhe më pas procedura do të ndiqet nga SPAK. Jani Alia është konsideruar si një nga individet më të rrezikshëm në Shqipëri, i përfshirë në një seri krimesh. Ai ka qenë drejtues i një organizate të strukturuar kriminale për trafikimin e drogës. Por Alia i rezulton edhe autor në disa krime të rënda, më e bujshmja është vrasja Elton Çiços në zonën e Ishbllokut. Edhe pse i dënuar me burg të përjetshëm, Alia i nuk ka bërë asnjë ditë burg, pasi është ende në kërkim. Ndërkohë Katan Bahoja nga Gjirokastër është arrestuar nga autoritetet greke për trafik të lëndëve narkotike. Gjithashtu Florenc Tresa është i dënuar nga gjykata e Tiranës për drogë. Ai akuzohet si një nga personat që kaluan kamionin me 8 ton drogë në vitin 2017 nga porti i Durrësit, sasi që u sekuestrua nga policia e Napolit.